What do you say? Bukur. Bukur. Bukur, yeah. Bukur. Bukur means beautiful. Oh, okay. Ky është plazhi që nga me gura. Edhe pas ka edhe rërë andej. Shi si Durrës. Ja. E, që nga një çik i turbullt, po shi sa shumë çadra. Ky është plazhi im i parë. Deri tani nuk më pëlqen. Okej, ikëm nga. Nuk do shkojmë aty sepse është shumë, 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 shumë busy. Ja si është rëra këtu. Ka gura, nuk është e pist. Duket si e pist, por janë thjesht gura. Shi. Ja, unë erdha në Durrës këtu. Ja, edhe plera dhe aty. Ja, edhe njerëzit këtu. Fiks sikur kalon nga pjesa Adriatikut. What do you guys think? It's perfect. Perfect. Perfect spot. But Me personally, I would go like where the sand is a little Fine, bit fine. softer. Fine. But I don't know. Whatever you want to do. Shi, që është kjo? Që kjo gjëja e verdhë me blu? Tani, nuk e di pse po ulen kaq larg këta, po e di qa? Nuk do merrem në këtë moment. Nuk e di pse erdhëm kaq larg.